Në kishën e Shën Prendës në Kubin, nuk bën vetëm mesha. Si çdo vit, banorët e fshatit Gallat organizuan në borin e saj festën krajinore. Panajir me produkte buqësore dhe artizanale, lojra popullore, këngë e valle nga nxënësit e shkollave me kostume kombëtare. Atmosferës ju bashkuan pjesëmarrës nga të gjitha grup moshat. Aktiviteti u realizua edhe me mbështetjen e bashkisë Kurbin. Fshati Gallat është përzgjedhur ndër 100 zona turistike në vendin tonë.